Live from Tirana. Live from Tirana. Ndërkohë, tek marrëdhëniet nën dhe bi do qëndrojmë, sepse tani kemi në linjë një këngëtare e cila është shumë e dashur për gjithë ju. Besoj është një nga ato këngëtarët e cila gjithmonë ka qenë në vëmendje, edhe për shkak të stilit, për shkak të pamjes dhe jo vetëm, edhe për shkak të talentit të saj, por mbi gjitha, për gjithë ata cilët e njohin e dinë se ajo ka një marrëdhënie shumë të veçantë dhe shumë të afërt me mamin e saj. Jo më kot e kemi zgjedhur edhe sot a kemi pjesë të intervistës Adelina Tahiri. Përshëndetje. Përshëndetje dashur. Mirëmëngjes dashur. Mirëmëngjes, si jo kam. Faleminderit që pranove të ishe pjesë e intervistës. Ne jemi mirë dhe në fakt mezi pritëm që të kishim pjesë të kësaj interviste edhe në fakt për shkak të marrëdhënies që ke ti me mamin tënd. Faleminderit shumë, me kënaqësi e pranova këtë intervist dhe kisha kohë që nuk kisha bërë intervist me telefonatën, më pas ka marrë malli. Na vjen mirë. Adelina, është mami jot më e mira? O, mami im është, nuk e di, më e mira në botë, nuk kam. Ajo që thonë shpesh është që duket shumë e re, edhe besoj që këtë gjë e ke dëgjuar gjatë gjithë jetës, apo jo? Gjatë gjithë jetën dhe kjo gjë më ka bërë ndjehem shumë mirë, sepse është një fakt i vërtetë që kur bësh nana e re, ke dy anë, që sakrifikon veten, sepse... Pa. Heq dorë nga disa gjana të jetës, sepse nuk është e vështirë të bëhesh nan, dhe mami është bërë shumë e re nan, po ka një anën tjetër që tërë jetës dukesh e re afër fëmijës. E të nështë të ke vajzë, duke një si shoqe. Kjo është ana pozitive. Aha, dhe për atë arsye, mami tërë jetën është dukë si shoqe në mu, po ka dhe tipin e tila, ku të një gjenet të tila, që mami është duke të re, ka trup fita, kuptoj. Prandaj ju ka bërë kaq të bukur. Po, faleminderit. Ti Dianën dhe vëllain. Kem fatin dhe unë dukem si ajo 80% në moshën asaj dhe isha shumë e kënaqur. Dhe mbeso, në fakt, mua më ka ndodhur që ti takoj nga afër në Maqedoni, për shkak se ne na ka lidhur festivali Ylberi, që edhe vetë fillimet e mia. Edhe vetë ke qenë pjesëmarrëse në fillimet e tua, dhe në fakt edhe motra jote ka fituar në atë festival ku kam qenë moderatore atë vit madje. Dhe në fakt, Adelina, të qëndrojmë pak te marrëdhënia që ke me mamin. Mami jote të ka ndjekur në çdo aktivitet, edhe në fakt ka qenë gjithmonë pranë teje. Dhe kjo nuk është një gjë e lehtë për nëna që kanë vajza të talentuara dhe që futen në këtë rrugë. Na shpjego pak sa vështira është për ju të dyja. Unë të shi doja nisë nga fillimi të regoj. Pa tjetër. Si fillim, unë nuk kam shoqe. Asia pëse nuk kam shoqe, unë kam mikesha, po shoqe, që të jam shumë e afër, gjithmonë më ka ndodhur ndonjë incident dhe kanë dalë ato shoqe që më kanë zhgënjur. Dhe mami, që e vogël, kur kam qenë mund të them 12-13 vjeqe, kur kam fillu dhe që më të formohem dhe të rritem, më ka unë me një tavolin dhe më ka thënë, Adelina, dëgjon, njëtim probleme kam dhe unë, tu me ndosha që kam problem unë dhe unë qasha në shpi, pa. Kisha bullying, e kuptëm nga shoqe. Për ashtu e këse gjithmon isha e para, gjithmon visha shama bukur. Gjelozit me zgocave. Gjithmon më e mira, e kupton. Dhe në shkollë kam qenë një ndër fëmit dhe ngara që shkosha, isha numër një. Dhe linë të gjelozia, unë gjithmon kam pas vetë shok. Dhe asia nuk kam pas qoqe. Po dhe me shok të kisha një problem tjetër u dashuroshim pastaj. Po, pastaj është problemi tjetër. Edhe mami buni dhe më sa, Adelina, këtë gjë e kam përjetu donë. Nëse donë kishe lumëtur, duhet të më kesh afër vetës, po ti tani e shumë e vogël dhe ke respektin ndaj mami, që është shumë normale, po me kohë duhet të afrohemi në dyja. Dhe ajo më afrohi vetë pa e ndjerë unë se ti mami, unë me te tani isha duke folë një orë me mamin, diskutoj gjithë gjë, dhe marrëdhënien unë me mamin e bëri vetë mamin, më afroj afër vetës, dhe unë për çdo gjë që kisha i tregoj. Njerëzit para së neve, kur fillovëm të mirësha me muzikë dhe me aktivitete, me këto gjëra, nga që unë isha 14 vjeqe, unë shumë e re fillova të këndoj, pa tjetër që u deshtë tjetë njëri prej prinderve. Po gjithë në atë mosh, me ndonin se mami është afërmjes që ka kujdes për mua, sepse jam e vogël, mos më zhgënjen dikush, as kush nuk i shifte relacionin ton, se me dë vërtet ne kemi një relacion shumë të afër. Jo si prind me fëmi, po ne kishim një relacion si shoqe.
Do, pak më ndryshe. Fillova unë u rita, erdha me një mosh 20 vjeqe dhe unë akoma e merë shamamin me veti, që mund të shatë që disë dhe të marë shoqe, po unë nuk dosha. Dhe akoma kolegët, zakonisht që më gasmonin, thoshën ti akoma me mamin. Jo, unë me mamin, sepse me vërtet e njëj si shoqe, dhe kemi relacion t'il, po sot e kësaj dite që unë kam burë, dhe burim kur gjohet më nxë, sot pol me te utën për me mamin. Pol me te utën një t'i orë, pas taj mërë në telefon. Sa e mirë. Sepse ndjerë gjitha to emocionet, por nga në tjetër, mardhënje që ka mami jot me Sergjozën? Me Sergjozën, po. Me Sergjozën, më false. Nuk është... po më rakë, se ka emrin e vështirë pak. Për në Shqipa. Dhe unë e kisha... halderi sa e mësova. Dhe ti më zi e ke mësuar. Okej. Çfarë marrëdhënie kam me njëri tjetrin? A ka qenë mami ajo që ka dhënë atë konfirmimin e para? Nuk di, tash po flasën nga lart me ju, se zakonisht ku flasë ftyrë më ftyrë, shifët sinceriteti, a kupton? Dhe nuk e di si do të tingloj, po nëse jenë në anë, dhe çdo nan që ka një fëmijë dhe shef fëmijën edhe shumë të lumtë, do ta doja atë. Patjetër. Se sem, sëse më jam nan, nuk e kam kuptuar më parë, po tani kam një fëmijë, dhe kur e shoh fëmijën të lumtur, me këdo që është, unë atë person e dua. Kjo gjë do ndodhi edhe me Jonin, besoj. Sigurisht që po, sigurisht që po. Nana, unë kam pas dhe lidhje para burit, nuk është se burin e kisha të parin, a kuptuar që pa, me një ko, unë kam pas dhe lidhje tjera, po mami asnjëherë nuk i ka akceptuar ato partnerat e mi. Asnjëherë, dhe nana, dhe unë kam thënë, mami, unë nuk do gjej asnjë burë, shka kuteje, se ti asnjë së të pëlqen. Jo, po, do të gjenë koha, kur do tjeti duhuri, do e shofi se unë dhe duha, edhe pëse me njëzhen, kemi diferent moshe, kemi shumë gjera që nuk kanë qenë kundra natyrës, lështa edhe dëshirave tona për qenë e bashkë, po mami ka qenë ajo që më ka thonë me këtë person po të shoh ty të lumtur. Po, se ke qenë ti e lumtur. Që nuk po të bën presion që ti po buqesh, je ti. Që më shumë qesh. Sa gjë e mirë. Adelina, të falenderojmë shumë për gjithë fjalët e sinqerta. Edhe ne të presim këtu në studio që të kemi një bisedë më të gjatë me ty. Edhe të falat e utës, përshëndet shumë, edhe Dianën ma përqafo. O, Dianën e kam zemër, ajo do bënë shumë një bum me strade. Pa tjetër, pa tjetër. Jemi të bingra. Të përshëndesim e rashur. Faleminderit edhe juve shumë, një pus pa fund dhe edhe të mirë. Edhe ne. Ishim shumë me Adelina Tahiri, në qëndrojmë live from Tirana, pas pak kemi mama tona të ftuara. Live from Tirana.